Kryeministri i Kosovës do të vizitojë javën e ardhshme Brukselin, ku do të takohet me zyrtarët e lartë të Bashkimit Evropian. Kreu i qeverisë së Kosovës është i ftuar nga shefi i diplomacisë Josef Borrell në një takim jo zyrtar. I pranishëm në bisedime do të jetë edhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Zëdhënësi i qeverisë në Prishtinë theksoi se edhe pse nuk është një vizitë për rifillimin e dialogut, ajo do të ndihmojë në komunikimin e dy vendeve. Ky lloj organizimi, ky takim, kjo darkë i shërben komunikimit dhe diskutimit në mes të gjithë liderëve të Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian mbi ato që konsiderojnë interesa, qëllime të përbashkëta, por edhe mundësi e mirë që të zhvillojnë edhe diskutime mbi marrëdhëniet bilaterale mes vendeve të Ballkanit Perëndimor me Bashkimin Evropian. Por sipas opozitës, takimet jo formale bie në kundërshtim me prioritetet e vendosura të kryeministrit Kurti. Shumicën e kauzav që ka pas zoti Kurti për marrën për shtet kanë qenë kauza të rreshme dhe ta shpeshojmë se nga gjitha kauzat ka ikdur. Nuk e di cila kauza që ka majtë qëndrim që ka pas në opozitë. Nuk komponde një serizitet e zotit Kurti saj për këtë dialogu dhe të njëtën ku e shasi disa tentativa të rrezikshme për vendin, sepse nuk për shet, nuk për del Kosova e përgatitur para faktorin ndërkombëtar dhe nuk po ka një unitet të mbrendshëm. Përfaqësues të shoqërisë civile besojnë se vizita e Kurtit në Bruksel nuk do të sjellë asnjë risi. Është një vizit jo formale, është thënë se do jetë një vizit për drekës e dark pune bashkë me liderët e tjerë të rajonit dhe me përfaqësuesit e Komisionit Evropian. Unë mendoj që nuk do të ketë ndonjë lëvizje në atë takim. Mund diskutohen çështje në mënyrë jo formale, mund të bëhet dakord për të zhvilluar ndonjë takim, mirë po nuk besoj që në atë vizit do të ketë ndonjë gjë konkrete sa i përket procesit dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Ky do të jetë takimi i parë ku do të takohen udhëheqësit e Prishtinës dhe Beogradit në Bruksel, ndërsa takimi për rifillimin e dialogut pritet të zhvillohet në fund të qershorit.